Vetëm një saktësi. Veç se Ramës është pyetur dhe për Veliajin, po? Reforma drejtësie është bërë me 140 vota, aksioner është Partia Demokratike, DSI-ja, të gjitha partitë parlamentare. E gjithë paketa për 27 ligje është nuk shfutuar nga 140 vota. Janë votuar 2 ligje, ngritja e SPAK-ut, dhe janë votuar me prezencën e ambasadorëve. Me 140 vota. Pra, ti themi gjërat, si është ngritur, si është e vërteta. Reforma e madhe, po. Ligjet, po, a e ka ditë vërtet, Lita? A e ka ditë vërtet që ka kanë votu në 2016, një pristin këto rezultate që ka sot SPAK-u? Lëndërin, do më japë është lehet të bëj një këshur të vogël, 140 vota, dhe njëri nga këta, se me që jemi të dosja, dhe s'po flasim fare për dosjen, edhe me pranga në... Po, një është lejuar, dhe është përdorur pra libit, se nuk lejohet Zoti Berisha, që është në rrezik shtëpie, kërkohet tani... Për rëndësin, do më thënë... Po, pra po, për rëndësin që ka reforma... Jo, rëndësin reforma, rëndësin, për votimi si qequa, votimi si qequa, klasa politike votoj si qequa. Shumë vërtet që Partia Socialiste është një nga aksionerët e majorancës e reformës në drejtësi. E kemi pas në program që në 2018... Në 2013, ka vetëm një fjali për reformën në drejtësi, në program. Se kemi pasur BKH-n, nuk është përmendur që ku erdhën në pushtet në 2013, ishe në koalicion me Lirmetën dhe me LSI-n, me atë që ishte shkaku i 21 janarit e tjere tjere. Pra, kishe probleme morale dhe nuk mund të apërdorin kartën e reformës në drejtësi në 2013. Reforma erdhën përmes Komisionit Analitik të 2014, 2015 dhe më pas u arrit të ekë votimin në 2013. Pra, u implementua... Pas 2013 si vitin. Pa tjetë, pa tjetë. Pra filloj puna për atë. Këtë për them, së pari, së më them, që kemi qënë deputet e bëri pytjen këse nuk hetohet e dirama, po a ja pun për gjithje? Zotja Libejaj, në Mosgaboj. Nuk e di, Libejaj. Po, po, po.